Ne duhet të presim duke qëndruar në fjalën e Perëndisë. Më dëgjoni, vini re këtë varg. Ne presim në fjalën e Perëndisë. Unë pres në Zotin, shpirti im e pret. Unë kam shpresë në fjalën e Tij. Tani dëgjoni. Ju nuk do të prisni për Perëndin nëse mbani mbyllur këtë libër në jetën tuaj. Ju do të merrni vendimet natyrshëm, po e zgjedh vetë dhe këtë, dhe e vërteta është se asnjë nga ne nuk mund t'ia dalë dot i vetëm në shoqërinë e sotme. Ai tha, unë pres me shpresë në fjalën e Zotit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë të qëndrosh në fjalën dhe të dëgjosh atë që Perëndia thotë. Unë kam vendosur që t'i bindem atij dhe me hirin, forcën dhe fuqinë e tij, unë do të pres për kohën e tij, duke ditur se koha e tij është gjithmonë më e mira në jetën time. Tani vështroni jetën tuaj dhe pyesni veten, Zote, humba mundsinë? Përgjithsisht, njerëzit pyesin, se di a jep Perëndia një mundësi të dytë? Perëndia na jep, dëgjoni, ai na jep shumë më tepër se 2 mundësi, mos e harroni. Ne që të gjithë kemi bërë gabime. Por ja se çfarë thot Perëndia. Perëndia thot, qëndroni në fjalën. Ç'do të thot kjo? Perëndia është duke na kujtuar vazhdimisht ne të tregojmë të bindur ndaj tij.